më kanë akuzuar që kinse ja morë vesh me Rizo Alibashicin që t'ja jep Azizit 2 karikator dhe kur ka ardhë Azizit të shtë në ushtar, unë kam hyrë në dhomat dhe i kam thirë shqiptarët, jemi larguar, Azizi ka shtën, ne kinse kemi dalë tani edhe jemi përshëndet me Azizin edhe ka dalë nga kazerma, çka s'ka qenë e vërteta ja. Por, ajo çka është interesant në gjykim, unë avokati kum pas edhe një oficer major me grad që na i saktuan ata, pa drejtësina ka pas shumë, sepse neve na e lejuan avokatët shqiptarë të kemë pasi përfunduan hetimet krejt. Dhe më thonë, s'na kanë lejuar. Kur u kry krejt, kur u ngrit akt akuza, kur u saktu data e gjykimit, mandej na lejuan të kemi edhe avokat civil. Edhe familja ime, xhaxhaja im, Hafizi, e kishte angazhuar një avokat nga Gjilani, një Is Mustafa, i cili erdhë më mbrojti, mundua, por si mua, ashtu dhe të tjerët, ky ka qenë një proces i montuar politik dhe na denuan. Por ajo që është interesant, Isa, disa minuta para se të më lexohet akt akuza, po vjen të veshjem, po më thot, Riz, mboj forse është e mundur me denu edhe me pushkatim. Por ajo nuk ekzekutohet, sepse është bërë buje madhe, shamate madhe, mjetet, jo vetëm Serbi, po krejt Jugoslavin, vetëm kundra juve shkruajnë. Edhe ta ashtu në që ishe akuzuar i parë, pritja mua të parën të më lexojnë. Por e lexuan Abdul Xhemil Alimonin të parin dhe Riza Alibashicin, sepse ata e kishin edhe një nën tjetër për thyrjen e kodit ushtarak, që pse kanë qenë këta në vend të rojë, në roje kanë qenë. Edhe unë mendova me vete, thash, mu pas kanë lënë për fund me dënim pushkatim. Kur më lexuan të emrin i treti me radhë, filluan Reza Gjakli, biri këtij, lindur kështu, dënohet me burg të rënd 15 vjet, kur më tha 15 vjet u gëzova. Edhe pse s'kisha bërë asgjë. Me 28 janar të vitit 88, na i shqiptuan dënimet të gjithë të burgosërve, të akuzuarve, të dënuara mendoj. Mua më dënuan me 15 vjet burg, Abdul Xhemil Alimonin e dënuan me 14 e gjys, por bashkim të veprave e dënuan me 14 vjet burg. Afrim Mehmetin dhe Pajazit Aliun i dënuan me nga 10 vjet burg. Shefqet Paçarizin e dënuan me 5 vjet burg. Enver Behlulin e dënuan apo me 7 vjet, nëse s'gaboj. Enverin me 5 vjet, Enver Behlulin nga Gostivari. Islam Mahmutin e dënuan me 2 vjet burg, por atë nuk e dënuan me veprën të cilën e dënuan ne, por e dënuan për një vepër tjetër, mos lajmërim të përgatitjes dhe të kryerjes së veprës penale. Dhe e mor dënimin 2 vjet. Kurse Rizo Alibashicin, këtë boshnjakun, Zavens, komandantin e rojës, fillimisht e dënuan 7 vjet. Por shkolla e dytë, përkatësisht gjyqi suprem në Beograd, nga 7 i arriti dënimin në 14, sepse në gjyqin suprem ai filloi të tregoj se nuk është morur vesh me mua që t'jep municionin Azizit, ka pas tortura nga inspektorët dhe oficerët ushtarak, dhe kryetari i trupit gjykues, i cili ka qenë një general major me grad dhe emrin e ka patur Vojislav Shushnjar, ai ja ndërpreti fjalën dhe i tha ti je ankuar për dënim të madh dhe jo të ndrosh deklaratat. Dhe atë nga 7 vjet e dënuan 14 vjet, veç që deshi të filloj të tregoj të vërtetën. Do me thonë, në shkollën e parë i morëm këtë dënime. Në maj të vitit, të po këtij viti, me 18 dhe 19 maj, filloi gjyqi në gjyqin suprem dhe aty të gjithëve na i rritën dënimet me përjashtim të Islam Mahmutit dhe Enver Behlulit. Ka qenë shkolla e dytë dhe në shkollën e tretë kemi pas të drejtë ankese vetëm unë dhe Abdul Xhemil Alimani.
të cilët jemi dënuar me nga 20 vjetë burg. Do me thonë, në atë periudhë kohore, ka qenë gjyqi suprem, ka qenë përfundimtare, deri në dënimin 15 vjetë burg. Por ne ishim dënuar, na i rritën dënimet mua prej 15-20, Gjemilit nga 14-20, dhe ne kishim të drejtë të ankohemi edhe shkollës së tretë federative që shuhej ajo, në atë kohë. Shkollën e dytë, unë dhe Abdyl Gjemil Alimoni u dënuam nga 20 vjetë burg, Afrim Mehmeti dhe Pajezit Aliu u dënuam nga 13 vjetë burg, Shefqet Paqarizi u dënua me 7 vjetë burg, Enver Behluli me 5 vjetë burg, dhe Rizo Ali Bershiqi, si që thash, me 14 vjetë burg.